Në një zemër të ngrirë fshihet një plagë, si errësira pa dritë, ajo nuk di më mirë. Por Allahu thot: "Mos u dëshpëro, falja është afër." E di, shpesh shkelëm rrugën e drejt, por çdo kush që kthen kokën gjen pra një dorë të hapur. "Pendohu, o njeri", thot zëri i lartë, "se te Zoti yt kthimi s'është vonë." Sa e rëndë është zilja, urrejtja dhe inati, por drita e mëshirës thyet çdo mur betoni. Kush bën mirë, shpërblimi është i sigurt. Le të rrjedhë zemra si lumi paqes në dheun e thatë. Zbulo, zemër, brenda teje një det të pafund, ku mëshira e Allahut rrjedh pa fund. Le të pushoj urrejtja, të nis falja, sepse vetëm ai është shpëtimi dhe paqja. Zbulo, zemër, brenda teje një det të pafund, ku mëshira e Allahut rrjedh pa fund. Le të pushoj urrejtja, të nis falja, sepse vetëm ai është shpëtimi dhe paqja. Shpesh shkelëm rrugën e drejt, por çdo kush që kthen kokën gjen pra një dorë të hapur. "Pendohu, o njeri", thot zëri i lartë, se te Zoti yt kthimi s'është vonë. Sa e rëndë është zilja, urrejtja dhe inati, por drita e mëshirës thyet çdo mur betoni. Kush bën mirë, shpërblimi është i sigurt. Le të rrjedh zemra si lumi paqes në dheun e thatë. Zbulo, zemër, brenda teje një det të pafund, ku mëshira e Allahut rrjedh pa fund. Le të pushoj urrejtja, të nis falja, sepse vetëm ai është shpëtimi dhe paqja. Zbulo, zemër, brenda teje një det të pafund, ku mëshira e Allahut rrjedh pa fund. Le të pushoj urrejtja, të nis falja, sepse vetëm ai është shpëtimi dhe paqja.